janë shumë nxënëse të këtij kolegji, ne në Vim do kemi dhe lidhje direkte me to, janë shumë para të investuara nga prindrit. Do doja fillimisht përpara se të merja dhe opinionin tuaj, lidhem në këtë çast me një nga nxënëset, Klea Meta, e cila na dëgjon në këtë moment. Klea, faleminderit, nuk di nëse më dëgjon, të përshëndes dhe faleminderit që u ndalet të flasësh në Euronews për një situatë të vështirë që ndoshta të ka gjetur shumë papërgatitur. Po, përshëndetje, unë jam Klea Metaj dhe jam është kënaqësia ime që jam pjesë e Euronews tani live për të folë në lidhje me situatën që është krijuar për sa i përket vendimit për mbylljen e shkollës. Kur e usove vendimin që ishte marra? Ishte përgatitur më përpara dhe çfarë keni bërë sot në kolegj? Çfarë keni zhvilluar? Protesta, mësimi jo? Ne në fakt ishim të përgatitur për të zhvendosur te godina e re, pasi u mor vesh që në qershor të këtij viti që duhet në fakt të largoheshim nga godina e vjetër e vendosur në 21 dhjetori dhe ishim tepër të entuziazmuar, mësimi po vazhdonte normalisht gjerë pas ditën e djeshme kur u lajmëruam nëpërmjet televizioneve të ndryshme, nëpërmjet shoqeve që kishim parë nëpër gazeta dhe revista të ndryshme që online që shkolla do të mbyllej. Në fakt nuk e besuam në fillim sepse nuk kishim marrë asnjë lajmërim nga stafi i shkollës tonë dhe normalisht ishim tepër të konfuzuar. Sot shkuam me çanta në shkollë, sot zhvilluam disa orë mësimi dhe më pas diku rreth orës 10 e ca kemi dalë jashtë për të zhvilluar protestën. Por sot mësimi u zhvilluar si normalisht, 3 orë të para po.